Drafti planit zhvillimor komunal i nisur vitin e kaluar. Nesër pritet të diskutohet në kuvendin komunal, edhe pse Ministria e Planifikimit Hapsinor ka kërkuar që të pregaditet versioni në gjuhën serbe dhe të lekturohet paraprakisht. Drejtori urbanizmit Fajgrenca tha se ky draft nuk duhet të vonohet. Realisht vretin nuk ka, po janë disa sugjerime. Për shembull, është një sugjerim që duhet të përkthehet edhe në gjuhën serbe, duhet të lekturohet. Ne gjatë këtij procesi jemi thirrur në disa udhëzime administrative të cilat ende janë veç projekt udhëzime dhe na është sugjeruar që derisa ato janë projekt udhëzime, mos të thirrni në ato udhëzime administrative. Në disa raste kur ne jemi kur kemi përpilu jemi mbështet edhe në planin e vjetër zhvillimor, do të thonë në planin e 2008-s, na është sugjeruar që në gjitha këto raste të hipen arsyet pse po mbështit në planin e 2008-s dhe është edhe një sugjerim tjetër që ndoshta është pak apo më mirë them ndoshta ky plan vun nga pak nga formalizmi dhe na kanë thënë që teksti mund të jetë më i shkurt dhe më i precizuar. Drejtori urbanizmit gjatë debateve publike ishte zotuar për transparencë në këtë proces, mirë po ka zëra se disa qytetarë akoma nuk kanë marrë përgjigje në pyetjet e tyre të adresuara drejt drejtorisë apo kompanisë INSI, e cila është kontraktuar për pregaditjen e këtij drafti. Por Grainca kategorikisht e mohon një gjë të tillë. Nuk është vërtet absolutisht. Krejt kush ka qenë interesuar për këtë plan zhvillimor ka pas mundësinë dhe hapësirën për të komunikuar, për të ardhur në tubimet publike. Ne gjithë qytetarëve kemi thënë se ju mund të vini në zyrën e urbanizmit, ka qenë i caktuar personi përgjegjës, personi kontaktues, i cili i ka informuar për çdo gjë dhe tek e fundit ne tani është e faza më e rëndësishme diskutimit apo shqyrtimit publik, kur gjithë qytetarët mund të japin vërejtjet dhe sugjerimet e tyre. Drejtori Grainca bëri të ditur se debati publik 30 ditor, i përcaktuar me ligj, do të nis pas kalimit në kuvend dhe përgatitjes së duhur nga ana e administratës komunale. Drafti propozuar për planin zhvillimor komunal parashë miratimin e skenarit të tretë të zhvillimit të komunës së Ferizajt, sipas të cilit Hekurudha do të mbetet me stacion në qendër të qytetit dhe në formën si që është tani mbi tokë.